Toka po rrotullohet më shpejt, fenomeni i pazakont që po çudit shkencëtarët. Edhe vetë planeti kërkonte që ta linte sa më shpejt pas 2020-ën, sipas të përditshme së njohur amerikane. Zakonisht, planeti ynë është një ruajtës i shkëlqyer i kohës. Mesatarisht, në raport me diellin, ai rrotullohet një herë në 86400 sekonda, që është e barabartë me 24 orë. Megjithatë, nuk është perfekte dhe kohëzgjatja mund të luhatet me milisekonda. Rrotullimi i tokës mund të ndryshoj pak për shkak të lëvizjes së bërthamës së saj, por kjo ka gjasa të ndodhë çuditërisht edhe për shkak të motit dhe efektit të oqeaneve. Ndryshimet në atmosferë, sidomos presioni atmosferik në përbot dhe lëvizjet e errave që mund të lidhen me evente të tilla klimatike si El Nino, janë mjaftueshëm të fuqishme për ta bërë efektin e tyre të ndihet edhe në rrotullimin e tokës, pohonte në 2003-shin shkencëtari David Salstein. Për shkak të një paqëndrueshmërie në lëvizjen e tokës, ekspertët në vitet 1950 krijuan një orë atomike për ta regjistruar sakt kohën. Por ndërsa rrotullimi i tokës mund të ndryshojë, kjo orë vazhdonte me ritmin e vetë dhe treguesit e saj lëvizën. Ndaj, në përpjekjet për matje sa më të sakta, bëhet një ndërhyrje të paktën çdo 10 vjet më shpejt rreth boshtit të saj. Duke cituar, gazeta thot se 28 ditët më të shpejta të tokës që janë regjistruar ndonjëherë që prej viteve 1960 ndodhën të gjitha gjatë vitit 2020.